Radio Televizioni të Kosovës, gjindemi në sheshin Skënderbeg, po zhvillohet festivali Olimpik Tokyo 2020, ku ne bashkë do të jemi rreth 1:30 duke përcjellë ngjarjet që do të ndodhin në këtë vend. Rejan, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve, e përshëndes Radio Televizionin e Kosovës, i cili vazhdimisht të tuaj përcjell ngjarjet në lojrat olimpike Tokyo 2020. Ju falemderoj të gjithëve. Rejan, qa të thot për Komitetin Olimpik dhe shtetin në përgjithësi triumfi i Gjudicës Distriak? Së pari, ja uroj Distrijës, ja uroj krejt ekipit Olimpik, ja uroj Komitetit Olimpik, presidentit i Zotni Ismet Krasniqit, të gjithë Kosovës, të gjithë shqiptarëve fitorën e Distrijës. Do të thotë, fitorja e Distrijës së pari na emocionoi të gjithëve. Së dyti, ajo e mundësoj ngritjen e flamurit të Kosovës në mësë larti, në vendin, në një koqirin e lojrave olimpike dhe një kosisht edhe mundi Gjudicën që është me prejardhje nga vendin një koqen nga Japonia, që do të thotë është një fitore shumë e madhe. Njëkohësisht me këtë fitore dhe me fitoren e Norës, Kosova u radhit në vendin e 7 në ranglistën botërore, që do të thotë një arritje e madhe. Dhe po besoj edhe ato vendet të cilat nuk kanë dëgjuar kur për Kosovën, ky është momenti që Kosova bëri bujë. Sa forcohen simbolet shtetërore tani më pas kësaj medalje të artë? Unë po besoj që tani simbolet shtetërore forcohen te i mase, që nga momenti i fitoreve të vajzave në zyren tonë kemi pas thirrje prej krejt botës, kur kthehen, çka ka ndodhë, për historinë e tyre kam pyetë, vazhdimisht e-mailat na vinë se kërkojnë pinat e simbolet e Kosovës, flamurat e Kosovës, na kërkojnë nga gjithë bota, do të thotë që simboli i shtetit të Kosovës dhe i Komitetit Olimpik ka vetëm një ngritje të mëdha. Nora, arriti të bëj histori duke fituar medaljen e artë, duke mposhtur shumë kundërshtare të fortë, a i keni pritur këtë? E kemi prit, na kemi shpresu në prapresim shumë medalje deri në fund, kemi qenë shumë optimist dhe po besoj që deri në fund do të arrinë edhe një medalje tjetër apo edhe dy. A presni që Kosova të kthehet edhe me më shumë medalje nga Tokyo? Po, normalisht ne jemi optimist dhe po besojmë që do të kthehet me medalje. Kemi ala lojra për të zhvillu, kështu që po shpresojmë, nesër është Loriana Kuka, mandeje kemi edhe mundësin, kështu që po shpresoj që do të kemi fitore prap. Kisha dasht me potencu edhe Majlinda Kelmendin, ajo është medalja e parë, e cila e shënoj historinë e Kosovës në lojrat olimpike në Rio 2016, kështu që ajo e shkroj historinë e parë dhe tani u bë me 3 medalje. Edhe po e shoh që vetë simboli Kosovës në disa rjete sociale
Veç i kam vendos 3 medalje dhe 3 yje në flamurin e Kosovës, që është një arritje po besoj shumë e lartë. Në përgjithësi, sa i përket Komitetit Olimpik, cila do t'jetë strategjia drejt Olimpiadës arshme, cila do zhvillohet në Paris në vitin 2024? Po mendoj që Komiteti Olimpik deri tash i ka përkrosh sportistat në maksimum, si pas mundësive, dhe po besoj që kjo është një shtytje edhe për qeverinë e Kosovës, për Ministrinë e Kulturës, për do të mobilizohen që në lojrat në vitin 2024 të ketë një numër më të madhë, dhe një kosisht të gjithë sportistat po besoj që janë motivu që mundet edhe Kosova. Janë falenderoj shumë. Falenderit edhe juve. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po shkojnë punët me organizimin e këtij festivali? Mirë shumë, festivali është shumë mirë i organizuar, të gjithë po e bëjnë atë sportin e tyre dhe të gjithë po kënaqen. Sa keni pasur mbështetje, për të le të themi kështu nga qeveria? Po, mbështetje ka pas, deri në një mos, por jo dhe sa duhet të ketë. A mendojnë se ka shumë talenta atri që kanë mena përfaqësu përveç tyre që tashmë na marrën medalje të arta? Po, veç po dëshmojmë se kemi shumë talenta dhe shumë sportist në sportet të ndryshme që veç kanë me bo rezultate shumë të mdoja, pra si në Olimpiadë. Dhe po, ka shumë talenta. Sa e ndi krenar me krejtu arritje të Majlindës, Distris, Norës, Akilit e shumë të tjerve që gjinden atje? Jam shumë krenar që jam pjesë e sportit gjudës, sepse e kam bo jo vetëm sportin gjudës, po krejtë Kosovën e kam bo krenare me të rezultate. Jam shumë i motivum për me bo si që ka bo Distria, Majlinda, Akilit e krejta. Falinderit shumë. Falinderit shumë. Si po jetë sporti gjudës? Momentalisht është shumë mirë. Sa për kraj e keni pasë ose sa motiv ju ka jepë Majlinda, Distria, Nora, shumë të tjerë që të vazhdoni me këtë sport edhe më tutje? Motivin prej ty në e këna marë prej fëminis, po si dëmë stash që u bënë në Distria dhe Nora të parat, është edhe shumë aj madhë. Sa ko ke që merësh me këtë sport? Që 2 vite. A ki ndërmen më ndalë? Jo, ndërmen se ka më ndalë, po... Sa të ka motivu Majlinda, Distria, Nora, shumë të tjerë për këtë sport? Shumë, më kanë motivu. Ta është prej se janë po, kanë nëzove në reporë Nora, Distria, shumë. A pret që edhe të një ditë borë si ato? Pres. Presoj me dhe na. Falinderit. Falinderit. Sa po ke që mirësh me këtë sport? Unë që mirë me gjudo kam 10 vjetë. Sa të kam frimzu këto emra tonë si Majlinda e gjithë të tjerë që kanë morë medalje, sa ka frimzu, ka qenë frimzim për ty? Edhe pse kanë morë edhe medalje të tjera, dhe me thonë, jo veç lojrat olimpike në 2016 në Majlinda edhe tash Distria me Norën, kam frimzu shumë, normal, Akili, Distria, Nora, etje, krej tjerë. A pret që edhe ti një ditë tjesht në vendin e tyre? Jemi të ushtru kogja shumë edhe po mendojmë që edhe na me mridi qka. Falenderoj shumë, sukses. Faleminderit shumë.